Dialogu i nivelit të lartë Shqipëri-BE gjeti klasën politike shqiptare pa dialog për reformën kyçe të integrimit, atë të drejtësisë. Komisioneri i zgjerimit në Bashkimin Evropian Johannes Hahn, pasi dëgjoi për afro 2 orë majorancën dhe opozitën me qëndrimet e tyre në një debat që e cilësoi të gjallë, ishte më se i drejtë për drejtë kur kërkoi që reforma në drejtësi do miratohet shpejt, pa kushtëzime, një këmban që duket se binte më shumë për Partinë Demokratike. Më shumë se 90% e shqiptarve duan që vendi të bëhet antar i BE-s, ndaj është e qartë që ky është objektivi kryesor dhe që askush nuk duhet të fajsoj tjetrin, por të gjithë bashkë të përpiqen të shohin se çfarë është e nevojshme për vendin, në mënyrë që të merren vendime. Duhet të them jo që të ndërlikohen gjërat, të vijnë kushte për këtë apo tjetrën. Fokusi duhet të jetë reforma, ndaj u bëj thirrje të gjithëve që të ulen në tryezën e rrumbullakët dhe të hedhin hapin e fundit të kilometrit që duhet përshkruar. Kryeministri Edi Rama vijoi refuzimin e kushtëzimeve të Partisë Demokratike për reformën në drejtësi, por e ftoi Lulzim Bashën që të ulen bashkë në një tryez për të rënë dakord jo vetëm për reformën. Mendoj se nuk është kot që sot unë ta ftoj publikisht Partinë Demokratike, leadershipin e saj, që të ulemi në një tryez dialogu të nivelit lart politik mes nesh. Unë besoj që ekziston mundësia që të bijem dakord që mos dakordësit tona ti trajtojmë në mënyrë civilizuar. Sa i përket mandateve të deputetëve socialistë Rakip Suli dhe Valentina Leskaj, Rama apeloi Partinë Demokratike që të mos i vërë kushte, por të drejtohet për interpretim gjykatës kushtetuese. Si shkojnë gjykatën kushtetuese për njërin rast, të shkoj edhe për dy rastet e tjera që nuk kanë lidhje me rastin e parë. Dhe ne do të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Por Hahn u kujdes të mos e linte të flinte mbi dafina politikën, kur tha se për hapjen e negociatave duhet të përmbushen edhe kritere të tjera, si zbatimi i ligjit të dekriminalizimit dhe reforma zgjedhore. Ora News e pyeti kryeministrin Edi Rama se cili ishte angazhimi i tij për reformën elektorale, e cilësuar si vije kuqe nga Partia Demokratike për zgjedhjet e lira. Vija dhe kuqe të vendosura a priori, historia jonë e shkurtër por intensive na mëson se janë vija në rër që i merr dallga e parë. Është një reformë, duhet bërë së bashku. Komisioneri Hahn mbylli komunikimin me mediat duke i premtuar shqiptarve se sa i takon atij, hapi i radhës që duhet të bëjë unioni me Shqipërinë është nisja e procesit të çeljes së negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Objektivi im është që t'i prezantoj shteteve antare të BE-s një raport gjatë këtij viti në mënyrë që t'i jap atyre diçka në dorë, që ata të marrin vendimin. Unë besoj që hapi tjetër duhet të jetë çelja e negociatave, në mënyrë që të fillohet ky proces, pra është një proces jo thjesht një negociat.